Jena live në live streamin e parë në D-Code 5.0 Free Signals. Osh do të jetë një diskutim i lirë rreth tregut, një live stream si kurse e kina pas zakonisht e dealëve në D-Code 5.0 Premium, që është diskutim i lirë rreth tregut me mu, me hajren, me pjesën tjetër të ekipës ku mund të shfrytëzoni chatin që të parashtroni ndonjë pyetje, por i keni edhe mikrofonat që mundeni me i përdor me parashtru ndonjë pyetje, ose vetëm se nëse jena me një diskutim më u kyç në atë diskutim. Sidoqoftë, edhe në atë diskutim më u kyç ose me chat ose me mikrofon. Para ju e keni qartin ditor të BTC-s, si kurse shihni BTC-ja është ka një kohë të gjatë që është duke levis me thonë me një si far range që e ka me këtë supply-in që e ka pas në këtë atë hën edhe në këto lows që tash e patëm me thonë një low vjetor të ri që ishte në 49.000 që e boni BTC-ja para një 4-5 dite. E për momentin kina pas një levizje up si shkak i likvidimeve, kina pas likvidime që gjatë kohë kanë qëndru në 50.000-52.000 që u pastrun ma në fund. Tash si kur se kina cek edhe në update-at ma heret, shumica dërmuse likvidimeve është në upside, ja nisin në 66, në 68, në 70, deri në 75.000 si pas high block që kina me e po pastaj, janë pjesa ma e madhe e likvidimeve. Downside, e kina një blok në 46.000, është i vetëmi blok që për momentin të dhënat na japi një pamje që ka likvidimet të longsave. Por ndryshe, shumica i likvidimeve janë likvidimet të shortsave që janë në upside. Sa i përket ditorës, ditore njëna duke luftu që disa dit me moving average 200, pozitive është me dalë mbi 200, 200 e kina në 62.000, do me thonë se BTC-ja arin një mbyllje ditore mbi 62.000, është pozitive për tregun. Për momentin njëna duke rujtë si support moving average 10, që është në 59.000, tash duhet me përcjell këtë strukturë, a do tjetë këtu mundësish një bull flag strukturë si kurse e shohim, apo thjesht kina me pa në vazhdim do shta përsërin një qëtsim BTC-ja në këtë ish me thonë supply që e ka pas ta testoje si demand si kurse e ka testu këtu në maj 2024 që i bjen përsëri një drop në 57, 58 e pas taj gradualisht me njës për pjetë sepse na duhet ma në fund me thuj këtë strukturën, strukturën e 68.5 që komplet downtrend struktura me u thuj, se për ndryshe nëse këtë konsiderojna në 68.5 një me thonë lower high, atëherë lower low i arshëm, pasi që kina pas të këto dyjat lower lows, do t'jetë edhe ma posh ka 46, 47. Tre ditoria edhe kjo në resistance, supportin e kina këtu të moving average 8900, dërsa këtu kina një grumull të resistencave deri në këtë blokun taper të fortit, cili është në 66 edhe 65. Në javore edhe këtu njerë për njerë kandili është koxha bullish, edhe nëse këshu në RSI-na këtu kina pas një, me thonë, bull diff. Në basë këtyre levizjeve që tash në vazhdim do të shohim se a do të ekzekutohet apo jo. Pika kryesore edhe këtu është si e ceku ma herët 68.5 për mu prish komplet kjo struktura në këtë broding veç që e ka BTC-ja, shemëll kjo është një pattern i cili quhet pattern broding veç. Shemëll qështu që duket e tash për mu prish komplet kjo struktur na duhet neve një dalje mbi 68.5 për një pikë e rëndësishme kyçse si pas shumicës së time frame-ave është njerë rimarje e 66-65 që qemëll në këtë rast në javore i kina këto dy moving average-at që na nuk i kina pas hump prej tetorit 2023, andaj është mirë që ti rikthejna se për ndryshe nëse tash ato nisin me po presion ma shumë na mujna me po në vazhdimësi downtrend ma shumë se sa kina pa deri tash. Në mujorja ka kohende edhe 20 dit ina duke rujt këtë supportin 59-60, por si e kina cek ma heret, nuk është pozitive që na ina të bo bounce non-stop në këtë support, se të ishte support i mirë, ky duhet me pas një, me thonë,
bounce të fuqishëm e jo që 6 muaj reshtazin atë sillimi në këtë support. Sa i përket altcoinat për neve që është pjesa më e rëndësishme në tregun e kriptovalutave, Total Dyshi që është market copy i altcoinave është në rezistencë, jena duke luftu që 4 ditë me këtë rezistencë të 900 bilionshit, pa u këthy 900 bilionshit në demand nëse presim qmime më të larta tek altcoinat. Nëse eventualisht kina drop, supporti do tjetë 825-shit, 820-shit. USDT dominanca, bearish, sot e kom bylljen javore, por në kishmi pas qef me po përsërin në moving average 200-shin, edhe posa që ishë përsëri në nënket supply të 4.80. Për ndryshe, kjo tash është në bullish struktur, për derisa nuk e thënë këtë trend line-in, altcoina do t'jenë vazhdimisht në rrezik, por me bo dropa. Por BTC dominanca ka pas një kogja rritje të madhe, është përsëri një bearish rrite, sigur se e ka pas në qershor, tash përsëri është duke e pas në gusht të këti trend line-in, që e ka bullish trend line-in më prej shtatorit 2022, tash ato e bo përsëri një bearish retest, kjo zona me të kuqe që ka i shihni 58 që është një prej pikave shumë të rëndësishme të BTC dominancës, sepse na nëse dëshirojna me po hapsir televizjes të altcoinave, na duhet drop i BTC dominancës, që me dropin e BTC dominancës nisin alt season në për altcoina, pa drop të BTC dominancës nuk ka alt season në për altcoina. Ta shofna funding e kina pas këto dit negativ që i ka dhonë në stop hapsir marketit BTC-s me ecë për pjetë, pra për sëri jena duke shku ka pozitivja, që ndoshta mundet me pas tash si tha ma heret qetsim me po për sëri 58-57-shin, para se me umbush për sëri me benzin marketit për me shku për pjetë. Këtu shofna altcoinat që kanë potencial televizje si shkak i likvidimeve në funding, Tëja, vetëm se ka bolle vizjet mirë, GLM-ja, AGLD-ja, e kështu me rath. Ti shohna shpejt likvidimet, shkojna likvidimet prej të time frame-i ma i vogël që e përcelna, o 7 ditorja, këtu i kina ato likvidimet që i cekum që janë në këtë zonën, këtu poshtë në 48, që thashu në 46, paska qenë 48-49, ndërsa qera nuk ka, po kjo është time frame-i vogël, që janë likvidime edhe jo të konsiderushme, tash nisna pak të likvidimat matë mdoja, nëse shofna të matë mdojat, të poshtë është zbrazët, me më rëndësie kina 70.4, nëse shkojna tash edhe likvidimet, matë mdoja në time frame-at matë mdoj, matë madhe, e shohim që ku e kina zonën e interesit, është fillon prej 70.000, edhe vazhdojnë drejt e 74.000, komplet kjo bloku, tash, është kjo bloku që e likvidum që e ceka maherët që gjatë ko ka qëndru këtu poshtë 50-52 o pastru totalisht me dropin në 49.000. Edhe nëse shkojna edhe një time frame atë lartë që është 6 mujorëshi, po ashtu i rëndësishëm, e shohim pastër, ndërsa e shohim deri në 76.000 ka likvidimet e konsiderushme. Kjo ishte sa mi apo update një, me thonë, market update i shkurt, që me ditë se ka jena duke usil. E tash mujna me vazhdu në atë pjesën e rëndomt që është biseda e lire të tregut e altcoinave. Hajra, kina me po ditë të mira. Ditë mira po vinë, po tabër dhëtë me posë, inshallah. Tregun përgjithsi me nimi jem personal është që edhe që të muj këna me shku pak a shumë sideway me random pumps. Zakonisht që shkanë qef mu pumpot kojna që enë me low cap. E që ato këna me mundu me ndjek bile që të muj. Që që në qitë në dhët na vjen pak flat për i pompa. Po thu mujna me pas pompat e altcoinave shkanë low cap. Sikur se ishin disa do me thonë qëto ditë. Sot cilën e cekë e maherat në rejrin që polivizje, po. E zakonisht ta kujna dhëtë mi për cilë kur marketin e kena shu sideway për shkak që ka grupe caktume që i pumpatin kujna dhe vetë. Po, po. E mirë është na me qëllun ta. Po sa që ishë kur marketin e gjeni farë qëtësimi, stabiliteti, diqysh, a kupton, është flat. Edhe qëtësot, ashtë edhe kina pos downside fort, u mundu mu këthy bëtë të cëje, e tash pak mu qëtësu që tu ka 60 që
59 që edhe pse tash i kina këtë javë përsëri këto raportet e inflacionit, e kina CPI-en, e kina kur CPI-en, e kina PPI-en, e kështu me radhë. Ulvan që ndodh me USDT që në paralajmëroj labit që mos milionën të për momentin. Këshire fut për USDT-en ka konstanta, kuptonet, dhe për USDT-en, na prej kur jena në kripto, për USDT-en gjithmonë i këndot ajo coin-ga ide që shkoj do ta, me thonë, do ta rëzojnë kështu me radhë. Normal është gjithmonë me qeni pregaditur, me këshyrë me na i coin, a kupton, pak ma stabil, shembol tash Binance e forcon këtë FUSD që është, e keni pastaj të Coinbase-it, USDC, USDC. maherët ka qenë një coin shumë i mirë, je harova emrin që gjithmonë e kam pëlqy për shkak se kanë pas garancion bankar, ajo kompania ka qenë coin i Paxos-it, po hiç nuk më kujtohet qysh ka qenë tikeri, për pastaj i pat ato probleme që i pat edhe Binance dhe u detyru Paxos-i që me ndërprej edhe atë coin-in stable që i ka pas, por edhe me përkra BUSD-jen. Por ndryshe normal është mirë me qeni kujdesshëm. Kush i ka, kush përdor shembull Krakenin, Kraken ose edhe në Coinbase ki mundsinë me përdor legit USD, a kupton? Ele ose euro, ele ose në euro ose në USD. Në Binance ku milion? Thash në Binance i tash që e përkro këtë coinin me të madhe, a ke FD apo FUSD? Qysh ke hajrë? Qysh FD është? USD, FD, FD USD. USD, po. Qëtë coin po e përkro tash Binance me të madhe, andaj mujni me përdor, mujni me përdor, do me thonë, këtë coin FD, USD. Ose USDC-ja, e dini që tha më herët, USDC-ja është e Coinbase-it. Hajrë një ordere ka qitë labi për enderin 0.7, a mund është një shpjegim, po labi të është në atë përsa ta i kina se cili qanelat e vetë dhe menimet ka herë nuk na u përputhën. Labi ka po diçka të ke ka qitë, po nëse vish në do na i kresh shumë i madhë, si për shembol që është e cejku labi punën e USD tis atëherë, së është dhune pa mundëm që së mundët me u fillë. Dhe ta është logikisht me menu për i sojtë dhunës me artë dhejtë 70 që është minus 84% që i bjen ta mën me konë bir market edhe ekstra crash. Ama kryptos kur nuk i dijet edhe do të me konë i pregaditën për gjithë skenar. Po i ka rok kësaj FD USD pak volumi, por tash bile me thonë që të dy javët e fundit na ina në rritje e bu humejt. Do me thonë ina në rritje të FD USD, që e shohna këtu prej 117 bilion, kina pas konstant drop, e tash kina fillu për sëri me pas rritje jena të 50 që është pozitivet. Alban veç këshër që ata kujna që i kia i përkra dhe FDUSD-ja ose USDC-ja. Se ka kujna, shumë kujna ka që jenë veç me USDT edhe BTC, ndërsa me këto tjera t'jo. Të hëzëm vete, më zgabu shaketi që në vete edhe të premiumi. Kallëzova, shë ma për para interesin a i kojnë tjetër me për cilë se të CHZ-ja. Na CHZ-në e dina që i këna akumulu për shkak kampionatit evropian që ke, po nuk dhezi, vlo. Entri nuk e kena ku me ditë sa të kesh në krasi me sajnë në rakujnat. A ma ju, s'kisha thonë me akumulu njerë, ka kujnat tjerë, ka kujnat me nëj projekt matë madhë, projekt matë mirë, si për shembull e kena sui, insane, që mundëm i akumulu në krasi me CZ. Hajre ki edhe portalin. Portalin, ekip shumë punëtore, non stop janë me update-a, të punu në përkësi, qëmimi ka rohë këgja shumë qish ka rohë dhe
komplet marketi. Kaj që këna me prit e për tali është që këna me prit me udhëz gaming coinat, e që gaming coinat zakonisht udhëzën dimrit, për shkak që edhe lojnat luhen ma shumë kohën në dimrit. Kështu që këna me prit njerë. Me shqit me humbje nuk e kem njetë. Cili faktor mundet me ndiku që me dhej stregu. Por e kena cek që nëse shemol Trumpi fiton në zgjedhjet presidenciale, tash janë nëntor në SBA, duke pa retoriken e tina pro kryptos, ai mund të hapet derën për shkelmin e fundit që retails të futet në market, me thonë me pas na një bullrani cili eventualisht me thonë ato me thonë rrethonat më të mira me vazhdu deri në çerekun e parë të 2025-s. Por neve ajo na mjafton, neve na mjafton vetëm që të vere retails të ipët shkelmi i fundit në treg, pastaj çka do që të ndodhë, ajde, a shkojnë në recesion, a ko krizë ekonomike në vazhdimësi, sepse raportet nuk janë aq të mira, ta shtrompi vetëm nëse vërtet ban disa revolucione në, me thonë, platformën e ti ekonomike të SBA-s, shemëll duke i kushtëzu kompani që SBA-ja e ka atë mundësi, sepse SBA-ja është një prej shteteve konsumator më të mëdhoj në botë, edhe çdo kompani nuk e ka luks ta humbe SBA-n si klient të saj, edhe ai sikurse pat edhe më herët gjatë mandatit të parë tina që i kushtëzoi kë kompani që me hap fabrika dhe me u stimulu prodhimi vendor që me automatizëm ka punësimet e reja, nis ekonomia venda se mu zhvillu nëse Trumpi shkon në këtë relacion, atër ndoshta vërtet mundet me pru një gjallnim ekonomik të SBA-së, ndoshta mos me ndodh ajo që ka pritet që e mund me pas krizë ekonomike, ndoshta me vazhdu na me pas një rritje graduale të ekonomisë që i jep ndoshta edhe hapsire dhe kriptomarketit me vazhdu edhe në 2025-ën. Për ndryshe dhe me thonë nëse humb Trumpi, pak kriptoja e humb, me thonë një, s'po tham tash, një përkrahës, po për momentin, një personi cili kandidot për president të një shteti, sigur se SBA-ja dhe flet fjallët e tila për kripto, sigur se i fol Trumpi, ajo pa dyshim që tash deri dikuni kina me qujtë përkrahës edhe. E kjo mundet me qenë faktor që me dhes kripto marketin, për ardhja e tina në pushtet në nëntorë. Ako mund si me vazhdu bull marketi pa, mas gjedhive në SBA, arber kjo lidhet do më thonë me qëta me pyqen e mahershme që besoj që vetëm se e more përgjigjen. Tha që liquidity për momentin ka ma shumë për shorca, po për likvidim të shorcave, do më thonë tregu me pas upside move. Sondazhe po del kogja keq Trumpi i për cili pa dyshim e dit e cejka unë edhe atë dit se kjo për shpejt ko gati 200 milion dolar i grumbloj kjo Kamala Harris i grumbloj gati 200 mi vullnetar që do të punojnë në fushatën e saj parazgjedhore është numër i konsiderushëm por unë e mendoj që ato numrat që po ipën njëher janë numrat që manipulohen nga këto me thonë kompanit nga këto burime që kanë përdytyr me i postu këto sondazhe sikur se po shihet kone fundit që me AI edhe po manipulohen ato grumbullime dhe mbledhime të Kamala Harrisit për me shtu sa ma shumë numrin e prezentuzve. Realisht, ama mund të mendoth edhe kjo që ta manipulojnë ato, hump Trumpi edhe u kry s'ki qka ban, të nxeraj me numra, të nxer në sistem, ka fitu Kamala Harrisi dhe u sos. Unë për veti, por io net nuk kam nëj info London, se di hajra mos diti qka ma shumë për atë kojnin. Për cilin? Io net, që është në Binance. Jo, vish teknikisht tash i kalduva që është nërë 0.90 cent. Që anën fundamentale si akum përcien. Asune për atë coin, për atë shkak. E di që Sedati, se di a i kina kësajde, Sedati e ka përmen
A kupton ket coin ma herët ket Ionate-in. Kush janë tre shkaktarët e rritjes së çmimit të një coinit? Këshyre kryptoja ende e ka atë etnitetin e të caktum balenat. E kur i gjun ato balenat një coinit të caktum, edhe mos me pas shembol qartë të mirë, edhe mos me pas anë fundamentale të mirë, janë isa i coini me pas rritje enorme të çuditshme. Për çuditshme, për ndryshe, një coin i cili mundet me pas rritje organike, është ta ketë anën fundamentale të fuqishme. Shembol, naj partnership që e prezenton, naj update të mirë, na i me thonë mainnet që janë testnet e kështu me radhë, na i partnership që ka të boje me vërtet me një përdorim në botën reale, edhe pastaj ti bash të ketë tokenomiksa të mira, mos ketë locket coina që ko pas coin non stop ile shohën, sepse ato gjithmonë krijojnë sell pressure, posa që ishë një market si kurse është tash, nëse kini për cilë disa coina që non stop janë lëshu coina që mëllë ka dal i ri para një viti ose para 7-8 mujve, edhe kina pos market, me thonë rrethonat i këqia në market, edhe ai ka pos non stop unlock të coinave, e shë vetëm qmimi shkon down në mënyrë konstantë, ndërsa një coin me tokenomiksat mira, shumicën e coinave në qarkullim, me anë fundamentalet mirë, update-a, partnershipa, qarti i mirë, qmimi i mirë për momentin ku është, këto janë faktorë që pas ta indikojnë në rritjen e ati coinit, qmimit e ati coinit, për du të me pas parasysh edhe kjo qetra, shka thash, këto balenat, ose market makers, si kurse e kini DVF Labs, e qerë që ndo njëherë e shihni kur nisin do coina levizje 50%, 100%, 200%, kur del pastaj pas një kuaj lajmi që DVF Lapi shemol ka pas dorë në levizjen e hatashme të ati coini. Sa me të lendë si teknikisht ke pas ka pas shumë rëmje prej momentit listimit, që pas ka pas një ngritje rrëthnisë 100% që në krasi me Rami nuk është kur gjë, po kësaj dhëtë mja përcilë edhe anën fundamentali pak, e unë që zakonisht nuk i përcilë shumë anën fundamentali, e kina tjertë në grupë që i përcilin. A më mirë është tash nëse shkojnë me një double bottom dhe ruhet zona 0.006 cent shit, atër ka mundësi që pri këtushit me fillu ngritjen, ose mu këfjel. Tjetra pyetje ke për GFT-n, GFT-n e kumë posë pyti edhe erën e kalume të premiumi, unë e zdonat interesit për blerit e GFT-a e shësit parën të 0.019 edhe zdonën tjetër dytë që është të 0.014. Po prej kështë zdonën e shëna interes për blerit e GFT-a. AEG ka posë ekip të mirë, ka posë marketing të mirë, ka posë emrat të mirë, që i kanë qëndru mbrapa, ka pos partnership të mirë, bilëm një prej partnershipave ka pos me serialin e njohur Wheel of Time, e kështu me rath, por ja market cap jo shumë poshtë, nëse vetëm se e ki blej, këtu poshtë nuk ja vlen me shit, nëse vjen do shta një, me thonë, eventualisht nëj situatë të tregut, kur nisa jo levizja parabolike, kur nisa gjallnimi në trek, atëherë me këshyrë kur pumpatët pjesat dërmuse e tregut me këshyrë ti edhe me hek AEG-en për ndryshe tash në këto çmime market cap-i vetëm si i karon 1-2 milion që nuk besoj që ja vlen me e shit. Normal ekipa është interesant që është pak jo aktive këto ditë të fundit, po sa qërisht e gushtit, ta shohim në vazhdim se çka do të ndodhë. Ulvan, unë deshta me t'pita mune dheri në nëntor para zgjedhve me shku BTC për min 100k. Tash, ju e dini targetin të cilën e kina mbi 100k, do më thonë mes 120-140, targeti jem personali BTC-s në ketë bull run, që i dini edhe arsyet, posa që ishtë tash në share screen e kini qartin mujor, ju në që na përcelni ma motin e
live streama, i dini pikat që ka na i cekim gjithmonë në mujore, që për derisa na ruhen ato pika, na mendojna që bullroni është aktiv, na thejen ato pika, edhe na i ngrejna dur, thoj na u kryp 74 mishi, pas ka qenë atë heja e këti bullronit të fundit, edhe tash po shkojna në një gjumë dimror të Arushës, do më thonë shkojna në një bir market. Për ndryshe, tash ka mendoth para nëntorit, as i thash me ardhjën e Trumpit në shkelmin e fundit të retails, kjo do tjetë pytje e vetme që vetëm koha do t'a jep përgjigjen. Ulvana e vlen tash me akumulu për long term, ja vlen për derisa ruhët që kjo struktur që e cejka une që bullroni është aktiv, ja vlen posa qërisht kone fundit, kur kene 50-52 kini pos shmime edhe matë mira, edhe tash nuk janë qmimet e këqia. Ulvan ku eshe topin e BTCD. BTCD thash 58 që është pik e rëndësishme personalisht, se unë mendoj se në BTCD i nga të shkue gjdo bullran i nga të shku me një update të ri, dhe më thoni i nga të shku me një ndryshim të ri. Unë nuk mendoj që më BTCD-ja mundet me arrit 70% të market share-it, si shkak se ka ndryshu shumë gjona, kripto më shumë po bëhet mainstream, kujna më shumë, projekte që po morin market share më shumë, do më thonë projekte të mëdhoja serioze. Mendimi jem, eventualisht 60 nëse vjen, 58 që është pike rëndësishme, që vetëm se jena ofër sajna, eventualisht 60 që unë kisha thonë, është, me thonë, fundi i BTCD-jës. Mendimi jem. Cila romjen pas që në modhi e ndryshon kohjen e tregut. Nëse na kena mbyllje mujore 957.000, e humbim demandin 59.60, që 6 muaj që e ruina, dhe e humbim moving average rate-in. Kur e kena humb herën e kaluar me moving average rate-in, na me automatizëm kena shku te 21-shi. Kur e kena humb pastaj 21-shin, me automatizëm kena shku te 55-shi. E tash me ndodhe njëjta, atëherë mo vetëm se prishet komplet struktura për uptrend edhe nisna gradualisht down. Për MDT, MDT-s nuk është që i frigohëm si projekt, është AI, është kines, besoj që i vjen momenti, hiq, në loq nuk të le, në paret e tuja të nëzirë, qatë e ka të mirë, por na dëshirojna me pa çmime më të larta që më na dhon edhe profit mundo në mënyrën më të mirë. Ish na vin me dhe skenes. Po, kinest, Kina pak e kina dopt, e kina me kryptona. Vanri, hajra, ko diçka për vanri. Kupina një dolar për e lip, po s'podi, a kitin a i qartë që e qonë vanrin ka njëshi. Vesh pak qyru ma po muna me nis. Sa e pas ka all time high, po kjo kon TVK-ja tash sa ka pas atje Po, nuk e di. të vëkë, ja. 0.38 e pas ka këtë. 0.08 e këshirëm market cap sa ka. Projekti mirë, këta punojnë shumë, market cap i 136 milion. So që s'munët me shku një dolar. A ma veç herë 5 dhe shkëm për ishtu shqit ka 40 cënë shqim jafton. Tjetra për Po? tia dhe a, po mirë, se kështu e ka lu këta. A ergon ja dy fjalë, që a ergon ku e kena, qorti a ergos në javore, hajdi në shala që të një double bottom me neckline të dheqit, të athena, edhe të nismi gradualisht ka 14-15 si minimum target, por na dojna të dhejze raketat për ma lartë a ergo. Kina bulldiff në javore, shpresojna në vazhdim të ekzekutohet, për mundet me shku tash përsëri me roka 86, me roka 84, që me formu edhe këtë me thonë barkun qeter të këti botomit qeter, double bottom, që me shku shemot që të një akumulim, pastaj me shku kështu. A ergo. Vazhdo ajer. Tia është projekti mirë, favorit e kanë atë në grupë të na këgja shumë, kam bu profite me ta këgja të mira, ekip që edhe me airdrop a i shpërblen shumë, do të me thonë që ka projekt mirë. Ta është zonat e investimit, një premium i kena,
Tupi mojna sekret njëherë. Algo. Te Algo e kom një qarë që është një falling veç këtë gjaj mirë, është të erujt, është mrena që asoj zonës. Që kjo zonë për mësë të në oprish është që në tre ditore mësë më mbyllë nërë 0.10. Që që nëse hum qatë zonë atëherë ka mundësi që këna me posë rame dejtë 0.09. Për momentin a vinë me dalë në bitë 12.50 për një levizje më të madhe. Planeti, të planeti u konë kënë që u shilirat për shumë influencera Bile Bitgeti që të këdhe me foton e mesit më zgabuf shë adi shka. Se di ku në fundit së që ka performu mirë e ka ndi farë qanel i down që non stop s'po mundët dhe që po prejkin trend line edhe po ka romje. Tash nëse kena dhe refuzim që tu edhe vazhdojna me prejkin tjetër në qanel i bjen që me pos goti 40-50% romje. A më mirë nëse na uruhet 5-5-5 që. Shtatorin e presim më shumë gjelbërt a kuq si pas të kalurës. Unë s'po shkoj si pas të kalurës, po shkoj si pas qartëve aktuale. Unë e kisha thonë 80% janë gjasat me qenë gjelbërt shtatorin. Më shka ndodh tash edhe në gusht pak një lodhje, si shemull këtu që e kina nëzirë të Ergo, hajt në i konsolidim që këtu që e kina pitë dy shtatorit, eventualisht një anis, edhe një 2-3 kandila javur tash në gusht, shkon up, shkon down, e pastaj mja nisën shemëll njëherë në neckline, pastaj gradualisht ngritje, sikur se dhe këtu e kina pas një double bottom të tilë që kina shku deri në 18, bile me vik kina shku në 23, e mora shembol Ergon, po flasë edhe në përgjithësi për marketin, shtatori me qenë 80% si pas gjasave gjelbërt. A mundet me ndodhë si në 2016-ën Cambridge Analytica, kur fushatën e Trump ndihmohet me data nga Facebook edhe zgjedhjet i fiton Trump, edhe pse Kate të ishin Hillary Clinton dhe që aty me na rëzu kryptot. Këshyre, du të me qenë të kujdes shumë me se demokratët, sikur se Bideni që ishte maherët, po njëjt edhe kjo Kamala nuk po, s'po jep shenja, asni shenjë pro krypto, a kupton? S'po jep asni shenjë pro krypto, po unë mendoj që se me fitu Kamala, besoj që mundet me pas trazira në shëba, se gjithë shka shihet qartë, edhe njerëzit me famë, edhe populata e rëndom, për krahjen matë madhe e ka e Trumpi aktualisht, edhe Kamala e ka për krahjen mas shumë ti prej këtynve vejneve të degenerume dhe shkatrume që asë nuk jetohet, mos si kurse është kjo, me thonë, bregdeti përendimor, edhe bregdeti lindor disa qytete që ka e në këto dy bregdetet, që e mëllë këtu e ki New Yorkin në atë me thonë përëndimor të shëbas, e ki lindor të shëbas, e ki e New Yorkin e kështu me ratë, ndërsa në këtë përëndimor e ki Kalifornien, ku e ki ati Los Angeles, edhe Philadelphia, edhe San Francisco, e dy qytete qera, ku janë mas shumë ti me këto komunitete plus, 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 shumë plus, ashka janë, që janë përkrasit më të mëdhaj aktualisht të demokratëve, sepse është ndin veten të kërcënum nëse Trumpi vjen në pushtet, i cili sot prapë lëshoi një deklaratë ku tha unë njoh vetëm dy gjinia, ajo është gjinia maskullore edhe femërore që ishte me automatizëm një plumb i lëshum drejt këtynve plusave të shumtë që janë. Dy projekte që ja vlen me investu low risk. Ethereum, XRP. Uff. Edhe nëse ka shumë romje në treg, zbesej që konë me pas në indikim se për shabon minus 80-90%. Vërë aja. Se dikush veti. Koj një vushtri i soke, ja? Vërë aja. Po. E di njerë, e kanë cek për para, thë ishin vushtri ka qenë, kur ka qenë bullroni i 2021, sa se di kur, ka qenë top coinja, kupton, maj për folti në vushtri. 20.000%, ba. E, koqa ka pos një drop, a kupton, tash nuk e di. Drop ka gjatë mirë, a kanë qenë brapa me update, a qka u puna hajra. Se di ngritjet modës ka pos herën e kalume. Ishte herë 5 pas ka bu pikë t'i lovit. Po tash që shkoj.
Ama tash është prap down, është ta kupton e dhe. Po që të zonë e ka të mirë, të 0.00 në stenishja, po mune me pak të 3 prejke i ka një avore, edhe erën e trejt pas ka reagu fix në box këtë, që nëse vjen apet një blere mune është me bu këtë, dhe tjetërën të 1.50% ma po është, për ndryshë e kësha rëdikushëm të këkajnë. Edhe kjo pas ka mundësi për bull diff në RSI. Po nëse mbyllëm të shretë. Që të zonë të mire pas ka Allah, pas ka post lëvizë dhe pejtë kalumës. Po po gjithë në bull diva, që ato pak na japin shpresë, se më kuq kina po bol, e po i lip na vetëm këto që ke pak na japin shpresë, a kupton për upside. Ki ju në menoj i ka në ketë aspektet, posa që ishë në unën fundamentale, top projekt është ta kupton, ki është top projekt edhe dropin që e kina capin e vogël vesh 25 milione paska fix fix unë menoj që është top projekt. A kinez edhe kë? Po edhe ki është kinez edhe ka bilion partner fit në dhejzën kinez, sover edhe ki ka partnership direct ta kupton, ka vetëm se bashkëpunim me komuna me sen ku me teknologjin që ofrën në përmjet blockchainit. Vetëm se ka bashkëpunime, di që kjo pak edhi mjep shprejsa që si projekt duhet me dhejs nëse janisin. Me dhejs të me thonë tregu, kështu me gjemat këtë zbashku. Arë nuk është haram, është kojnë që trektojnë edhe na. Fio e dohojra shumë këtë kojnë. Fio më ka me të ribullron e 2021, se edhe kjo ka posë këgja. Këgja levizje. E kina pas një kompa, blerimi na, se di se kina njëherë kësa idea. Blerimi e ka pas favorit të fion. Geodex. Kje pas ka, veç pas ka bo të lët ash këtë ramjën e fundit. Piktimetrijave favorizaj AIM për shkak që dhe trendi është maj mirë të AIA. Plus ka një ri. GMT-ja s'po blejnë patika më njerëzit, ati që ishë s'po dojnë me hecë, nëzët shumë. Unë nga me fitu kojna që au ka ndi për tripi taj. Po, që e ka qenë GMT-ja me ato patikat që u shiqin ka 1.000 dolar ose 1.200-300 dolar. Se i pëta jo i pëta. Edhe ke atë lëpa s'ka bë. Po. Duhet të gonë që prapë me këshyrë, nuk është që e kina diskutua, kuptonë, jo që marketit, që kjo dinamika e marketit që të telashët, nuk e kina diskutu, po duhet mu personalisht, nuk më ka bo qefin me ato avatarët, me ato, e duhet me këshyrë, kuptonë, më holësisht edhe me hoxën lokman ose kushtrim, me ua prezentu si projekt që me po edhe mendimin e tyne që shekan, që pas ta edhe juve me ua për cilë. Ora ja, pëshën e për këti falling wage që pas në bu shortin pas ka bu x11 1177%. Kaj një mirë edhe në gjithë romje për ka këfjellin ka gjatë mirë. Amo zona për me blejt 15 dolarët e pu është nër 1500 dolarët ta është pak rëzik me blejt shtë nalt. Për që i presën dhe zona tjera. Ja, rëleceja së është kinesë është. Nuk është kinesë rëleceja, por rëlecen e kina mirë e kina, stabil e kina, u këtë vjetër është e kina rëllëcën. Ajo vetëm e përret momentin të në gjallë. Rëllëcën edhe kja e kalëshu ishtë ashtë total këto? Kujnë ata po, së e ka posë 95%? Po, ajo gjithi ka. Gjithi ka të lëshume. Vetëm na e herë hajrë banë e shtonë edhe e këthenë. Dhe ja kuptonë, po të qysh nuk e di arsyjën, edhe nuk ndikonë. Najsen, edhe e ko zakonisht gjithë e ka
teleshumët, kanë këthy ka Kina. Po, qani biznisi be belullve. Kënej po kanë telashe qera, ka anë qetere, dynjose, kënej ka Kina. Oso pun Kina këna në ljeko në njeko. Tybe Samet, me thonë dytë janë mi marë, mi përplasë për njëri qetërin. Cëllë narrativ mi për cilë ulvan. Dihet, AI si pas, me thonë, këti revolucionit teknologjik që ka ndodhë tash në përmjet AI-t, kjo ka me qenë narrativa kyqëse, pas AI-n e kena Black Rock-u që e pri narrativën qetër është Ravaja, e pas ta i kime rath qera, tash gaming, njëherë për njëherë në gjumë, DeFi, po ashtu në gjumë, këto shka janë DePIN, Cloud Computing, u tesht me NFT-jat, Metaverse, në gjumë këto dyjat, DePIN dhe Cloud Computing në përmjet AI-t me shfridzu me thonë si një backdoor AI-n, por nuk arritën qysh duhet me shfridzu, tentun disa kojna, një për tyre releceja që pat një rritjet mirë që atër kur marketi ishte i qetë, sa jo e ka edhe AI-n, edhe DePIN-in, edhe Cloud Computing, pundi ishte vetëm DePIN, e pat një ngritje një herë të mirë, pundi X, por nuk e shfridzun që shë shfridzoj AI që fuqishëm, kur u bo narrativ, u bo trend, ajo eci fuqishëm për pjetë. Nulc, nuk di për nulcin në i sen. E Brazilian me mduke. Po, për Brazil, po. E di, ama, ma shumë në i sen. Buk si por, zot, që pres me uprek, të 17 që. Që ka pos një key level, ose një support, këgjat mirë. Ka pos që të rengjin, nësë ka buk që ma shumë, ashtë ma shumë se 2 vjetë. Vështë ja matë më këtë. Tipo në 665 dhe iso ka bu brejkat, ashtu hi apet mrena, ashti e rejnë gjitë, masi u hi mrena, ka bu rites, ka të du prap me dollë, s'ka mujt. Ta është teknikisht kësë buk si pu është është dhënë që mundet me u ble. Presim njën. Sa keni njohuri rreth Gitgrass? Ja, për veti, hera e parë që ndëgjoj. Hajrë ti? Mësë është kësi që bojnë me klikua që apë dhjo në tjep kojna. Më pa të përmend i kosh. Mu më kanë përmend një atë që e posh në Telegram me një hamster ishte. Po, unë thamë gjithmonë këto shka janë shka promovojnë që fala, se pas taj të thojnë prit që ka medal, a kupton kojni, këto vetëm ta shfridzojnë atë, me thonë, trafikun tënë të dhe, që ti pastaj e ban atë jelun loje në zdishka, e në fund është atë jep kojna, e mundet me thonë, ej, që to kojna, dush me depozitu diçka për mi marë, që to kojna. Ja, shpesh kam bëgë se skema. Edhe ti merë edhe që të 5 dolarë. Ska ka fall x, o ma darë, fall s'ka kërgjë. Ditë së, ditë fall s'ka sa. Airdropat për dush pare me investu për me marë. Diçka edhe në fund shpesh pëndodhë të airdropat kërgjoha, kuptane, di edhe plus ki investu e. E ku më bash fall me të dhonë diçka edhe. Këta e shumë rastet rallë e na kuptane, krypto, se ka shumë projekte që vërtet japin do njëherë, di po kanë kërkesat shumë të jo bane këta, bane këtë. Ndjekje këtu, ne i gati aty, e kështu e në fund tjep një farë porcioni me thonë qka për neve o pak, për dika në Afrikë, një ndi, është mjaftushëm aj kur i merë për një airdropit 5 dolar, 6 dolar, 7 dolar, ajo është mega për ata, po pëton, po ti për ty ishe e mollë 5 dolar, me dalë që aty një kafe, me një, me thonë lank, shkun 5 dolar. Ti rusit buldim mujore, po kër mujore ko ka në versel të merë. Ko ka i nërë rësaj. Në njëherë kapu mirë, jo dyherë vilem gati këtë ci rusin.
Edhe mos se kina, se kina këshyr. Se kina këshyr cirrusin. Pat prap një A është 50 kjo metra. Wufi Orli? Që di valoj vlo se pas na analizu të po thunë është ai pas ka dhe loj projektin me loj në Telegram së po di qëfar gjykimi mundet me pas kjo përka që është ja fetare u lëvam vufi e pas ka qenim për pas ka dhe loj në Telegram. Po kjo është çse janë këto, shka po japin çse bele shkojnë, a kupton edhe. Po. Kjo A më vetëm mos humbje 113 koka. milion market cap as kam rri. Po a? Po umre. Tmer, çto mim kujnat ku në Extate fundet. pre love it. Çto kujnat ku në fundet që se mim kujna sen po të mytin ke Dhe këta. qëtë e kanë shkatru marketin. Si bullronin e kalum, safe moon, safe Mars, safe horizon, safe Kosova. Ulva nësë një coin shkon minus herë dhejt, a mui me thonë që ai coin shkon në dështim. Jo, se shumicën të i qashtu të shkojnë prej bullronit atë hës në bear market atë lënë, shumica qashtu të shkojnë e dhe. I ki shumicën altcoinave që zakoni shkojnë minus 80, minus 90%. Nuk kanë dështu, pas taj vjen cikli tjetër edhe në gjallën. Po folna për ato që e kanë dëshmu vetën, e kanë përjetu një bir market, se ti ki shumë kojna që mo shka leshon freskët e me të parën, mi njerë e leshojnë bajrakin, ato mo problem mu kthjel na i herë. Ulvana e ke këshir vikësin një avore, së përdi sa i respektojnë kjo malë 200-shin. Cila? Vikësin. Momentin e kena gotin malë 200, për shë për jere s'kallu me kë ka Vixi refuzu komplet një 3 drop. herë mas e pas ka hum. Po. Ata shka ka gotin malë 200. Në cilën time frame hajr? Javore. Një avore. Se edhe në traditore ku ka qatë i gati, ofër ma 200-qës. Si njëjtë tërgjitorja me javorën. Njëjtë go, njëjtë, po njëjtën pikë. Gatë njëjtën pikë e paskan. Tash nëse japëm që të nëjë bonë, të dhe njerë me shku si të jera të kalunga, përshë kur ka pos lëvizjet shpejta. Dhe pëse kjo shumë shpejt për ndodhë mbrana javës. A keni na i pyetje më vëllazni? Nëse nuk ka, atëherë më, inshallah, na Pet fëtë mëri, o feti projekti mirë që e bat ngritjen këtë gjatë mollë. Ta shë edhe qka kam bukë, ta tri kujna i mbukë të fejti, a gikës edhe cila ke? Ocean. Zonë e mirë që ke bukë si i 0.76 ku dhe pat reagim. Edhe për jere s'kallu me ka një kill level të mirë. Nëse ruhet kjo zonë, atëherë ka mundësi që bojnë arrange me saj zonës edhe 1.09 kështë.
Po të me e ka bu një update Po të Phantom Sonic diçka Po s'pat fara gimit madh është në testim që ti ish Falling Wedge që ka bu Që ka bu breakdown dhe tash prapo refuzdu Ka mundësi me në orë shmimi apet e 0.27.28 Rio Ulvan Po, Rion nuk e ndjekim ma, e dhe ka shku herë 30 prej entrit që e kina pas, por ka shku pa neve, se na e kina trektu disa heri, kina marrë profit, në fund kër e kina trektu, kina mendu që përsëri ta blena nëse shkon down, ajo prej ati momentit nuk ka shku mo down, ka shku herë 30 e kina shti me një farë blackliste që ma nuk e përcelna, as nuk e këshyrna me mujtë e hekna prej ketë kryptos. Një pyetje pas ka konë që si na përgjigj, pro cilin coin e preferon më shumë, DBC apo Dusk? Dyja të kanë narrativat ndryshme për njëra tjetrës, DBC e ki risky low cap në AI, ndërsa Dusk e ki mid risk, nuk është high risk, mid risk në RVA, që nëse në Binance do me blej RVA coin, pa dyshim që Dusk ja vlenë, na i kina entrin ma posht, erth në entrin e pata cek në dikot 5.0 kur erth në entrin, se na vetëm gjysën e kina shqit kur ka shku për pjet, gjysën jena hold, na u këty prap në entrin ton që e kina pas, e pata cek kush nuk ka rëva coin në Binance, do me pas rëva coin në walletin e tina, Dusk ka qenë me thonë top pick, pasi që edhe ka edhe mainnetin në shtator që do tjetë besoj katalizator shtesë, por që me pas lëvizje për pjetë. VLD-ja, VLD në këna posë ka im favorit e premiumi, po qëta shi ka posë ka gjë dhe inside trading ose dhe manipulime që kësoj dhe të një rushëm, që e këna përjeshtu si favorit ose diçka plus ka unlock ka gjë të madhë. Edhe Romi atë kjo ka im posë ka gjë e madhë dhe ngritin që e ka posë, ta shi ka bu goti minus 88% pri All time high-et që kujnat zakonisht që të bujnë veç në beer market. Ta është para menu vetën e se ishe kom blers të kjo kandili të kjo pjesa këtë nalë. Asë një mundësi të shqitjes ma nuk e kështë pasë. A do të ketë sinjalin e decode, free decode, po do të ketë në vazhdim, do të vazhdoj për derisa channeli është i hapur, do të ketë edhe sinjale ko pas kohë. Haj, qau puna haj hajr, a e për cel hajna jo, Hajë. se unë e di Hajën e moti se konvertil. kam në favorita hajn. E di që se ki A beshet e kjo pjesa këtu pusht e ka support këtë gjatë mirë zonën 1.05, 1.08. Pa të reagim të mirë është kojnë që Romjen e ka të madhe Po edhe ngritjen kër Tja njëse ka këtë gjatë madhe Po që këshirë e vishë për jeres të kalume Ka bu ngritje X7 Krasë me do kines tjerë ka gja mirë ka performu. Mirë që të buksin push një apër cila po e ru një avur, të reditore ose një avur, nëse ruët zonë e mirë për investim. Vas der, vas. Po ki vase. Kush e ka për cilë të mos gabu, shalja, binuti. Labe, po. Uj, kjo ka s'ka ardhë një double bottom push. Fix. Të ka këthy fix në pikën 0 Zonë e mirë veç do të mja një ka onën fundamentale Nuk i di a janë të punu ekipa apo që a bu me ta Pash du mja këshyre dhe market capin sa e ka 1.500.000 Që vish premiumi mi u gjuta pun potëm 100% Nëse ekipa është aktive në Twitter e kështë, besoj që është zonë e mirë, valla. Vilim pas ka dollë për menje krejt kërkojnë. Nëse nuk ka ndonjë pyetje në vazhdim, atëherë e konsiderojna këtu të përmbyllur se edhe më ofru më asaj timingut që e kena 60 minuta për live stream. Është live streami i parë i këtill, por besojna që nuk do të jetë as i fundit në vazhdim. Allahu ju Amin edhe mbrojt, ju juve, selamu dëshirojna alaikum, gjithëve një natë mirë, Allahu na dhash sukses dhe bereqet në vazhdim dhe selam aleikum edhe prej meje.